Jam babi 6.000 dhe. Fëmijën i kam në Kosovë. Kam punë katastrofa, diçka është katastrofë i kam. Vetë jam i smurë për një kome, aparacen e këmbo komën, edhe prap jam ka fëmijën që këmë mëç, për shenje edhe vetë. Jo veçon, për mi qimë familje tjera. Kon ka Shqipnija, fëmija, kalim që këmë mëç, edhe nuk e kanë morë me qëmë banesë. Katastrofë, s'po di shumë e thonë azet. Po, ti si e vetëm këto vje me familjarë, me kënë? Ja me grua, po kënë ka bu në saj, kënë ka bu saj jam i madhë këmë orëtë. Të merë i vërtit. Êshtë të merë, bisë gjithë të merë nuk dihën si me dhe mësime me përshkru. Ku shien shumë kjarë të këtu, këj vene këtu, ku flenë në, me të qodra, jena pa ushim, dhe vetëm njerë në ditë kena drejtë ushimi. Po, nuk kena asë banjo, nuk kena asë tush, nuk kena asë vecej, asë një gjohë të mosh me të njerës të. Shko një veci tëne, maminën, në Kosovë është. E kam babën, ngruën me 6.000. Shko një veci tëne, burë. Shko një veci tëne. Veci tëne edhe vërtet tëne. Po shka jam dollë që tëne? Jam dollë për qevit. Arsye jem dhe orde jem në Fransë ka qenë. Tu e ndëgju për e shumë njerës dhe se Fransa pranon azil edhe mundet pos një kushtet më të mira për një vesë shqiptor. Edhe ku menohet se mujmë i asiguru një jetë më të mirë së fëmive të mirë. Ko që me rrana shqiptor dhe i nanis, na? Edhe të hangrëm që shto. Cila është të cilat të nanis? Rrana, ja ko punë, ja qëtë me nërë në banes, ja dhe që e 4 mujë dhe, 4 mujë e gjysë që të jena. Unë e këmë rapi shmanë shumë, kam drejten po, nuk po mujë më këthy. Nuk po mujë më këthy, po të kalë zë drejtë se kam jetëm katastrofë. Që aty është problemi se pa u këthy kur se kështë në lëmë. Por rikëtu me malë të fëmijëve, me malë gruës, të familjes, gjithë me punu së popunoj, mi në ndimu atyve së popunoj, mi në ndimu, asë vetës atë asë së dyre. Kjo është e barabartë me minus zero, se jo me zero, po me minus zero. Për djerë e sot e rrimë me malë kë ho, si ki tapëm të to, dhe nuk mërshmi në ndimu kur gjohë atëherë për shka për rrimë. Jo lukë në shqiptarë të Kosovës mas me ordë as një. Që sënës ko këtër? Asë një mos njësit, birim për Fransë me orënë. Edhe në të atin që Fransa për neje, ma nuk është. Nuk është Fransa që e dënë ma Kosovojnë asë me po.